ti edhe një baba i përkushtuar, ne të kemi parë në rrjetet sociale përpiqem që në ishte në data 12 kam përshtypjen kur bija jote shkoi për herë të parë në klasën e parë. Edhe pam një klip që kishit hedhur online ku ti i thua asaj diçka në vesh, kam përshtypjen. A mund na thua se çfarë i the vajzës? I thash argëtohu, have fun. Edhe se përgjithsisht ja përzije anglisht shqip, dhe i thash mos ki frik nga asgjë dhe nga askush. Unë gjithmonë kam imponuar tek Arja që vajzat duhet jenë shumë të forta. Vajzat nuk qajnë. Pra shpreha që i them më shpesh Arjes është vajzat nuk qajnë. Se mund pëlqejnë shumë vajzat e forta. Na shikon nga Pink. Big Girls Don't Cry. Pra e kam shumë qejf. Mirë, edhe vajzat që qajnë janë forta. Jo, se vë ndyshim edhe burrat që qajnë janë shumë fortë. Por opinioni shqiptar dhe përgjithsisht atmosfera në Shqipëri është super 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 maskuliste. Femra shifet gjithmonë si më dobët si më. Dhe unë paktën për vajzën time po mundohem të përgatis një vajzë që të jetë që të mos qaj për sa i përket për veten. Mos qaj për sa i përket këtij fenomeni, pra të jetë e dua shumë, është markton shumë, është nuk di, domthonë është. Arja është edhe personazhi kryesor i Instagramit tënd. Herë shikoj me mace, herë me lepuj, herë me qen. Danieli monitoron çdo gjë. Danieli tu nuk i bëj dot as batuta ke profili vet. Pra nuk guxoj ti shkruaj kështu. Ka bërë nuse në njërin nga këto video këtu, po. Të shkon e kuqe gjendje. Edhe pastaj po se kanë se janë edhe çerpikët procesi tjetër. Po pra, pam që është marrë deri në vështirë për ti larg besoj. Për shkakun në diklinë nëse Danieli do guxohet i thosh zemra babit. Me shumë zemra me puthje do më vinë një mesazh në inbox çike këtë fshiur. Pra është jam na fliqë apo. Danieli tashmë është e quan veten të rritur. Ka hyrë në moshën e adoleshencës apo. Po më atë kaloi kohë shumë të mirë sepse bëjmë zhytje bashkë, bëjmë aktivitete natyrore. Gjëra çunash. Gjëra çunash edhe po un kam një vajzë vet që është 3 vjeç, jam në hapat e tu, po themi duke ndjekur edhe ma kishin thënë këtë që babat dhe bijat marrin shumë veçantë. Tani un jam duke jetuar atë dhe është e vërtetë edhe për ty, pra që midis baballarëve dhe bijave krijohet kjo lidhje dashurie e jashtëzakonshme. Është një we have this connection, se kam patur edhe kë një shfaqje. Është një lidhje që nuk di të ta përshkruaj. Së është midis djalit dhe babait, por është më tepër është gati në është circle of life, pra që është Luani i vjetër me Luanin e ri, pra është gati edhe pak luftë, edhe pak dashuri. Pak Edipi, po. Pra kompleksi Edipit. Kurse me vajzën është një mrekulli, është një dashuri e madhe. Un jam princi i saj, un jam shoqja e saj më e ngushtë. Ajo po ti je shoqja ime më e ngushtë. Ti je shoqja ime më e ngushtë. Dhe është kështu, është jam i rrethuar me këtë dashurinë e saj, e cila është një dyqan me sheqerka, është si candy shop, e kupton, është një mrekulli. Domethënë djali s'bëhet xhelos për marrëdhënien që ke marrin. Absolutisht i bëhet. Absolutisht. Se nga çfarë? Tregon sikur ka të tërheqë që po xhelozë kjo kur un kushtoj pak. Un realisht kam një sken fantastike që shkoj këmbadorazi në dhomë, se krevatet janë të ndarë. Dhe kjo ishte me kurriz. Do un shkoj këmbadorazi dhe e puth Danielin fshetët. Se shikon kjo. Ajo fillon më një herë. Ajo do të gjithin për vete, do të thotë. Po, definitivisht. Thonë që babai është dashuria e parë për vajzën, dhe pastaj një model që e kërkojnë më vonë në jetë tek nuk do të ishte mirë, pra, nuk do të ishte keq, do thosha. Që të kërkojnë në jetë, mos e tepron. Nuk do të ishte keq që të kërkojnë një djalë siç që ti doj, siç babai ka dashur, në këtë formë.